para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Këngëtare Ronela Hajati, e cila njihet për deklaratat e saj të bujshme, e ka bërë dhe një story thëmbues gjatë kësaj dite. Ajo shkroi: "Aman, mos na shkatëroni karrierën me këto megahitet që para lajmëroni, se do na prisni krahat si vjet. Punon e pa shumë lafe sa të hitin e vendosin njerëzit," shkroi ajo. Por me kë ka Ronela këtë? Vallë të jetë ky një thumb për disa emra të njohur në muzikë që së fundi kanë lajmëruar se shumë shpejt do të sjellin albume që do të kthehen në hite? Po ju si mendoni? Lini komentin tuaj poshtë videos. Ju rikëtojmë se Ronela Hajati në çdo projekt që ajo publikon përqafohet mjaft mirë nga fansat, duke gjeneruar miliona klikime.